Limin e Këshillit Statistikor, zyra e kryeministit ka pranuar një kërkesë nga Agjencia e Statistikave të Kosovës për aprovimin e përbërjes së Këshillit Statistikor, bazuar në kërkesën e ASK. Përfaqësuesit e institucioneve në këtë këshill janë caktuar nga institucionet përkatëse, pajtim me ligjin për statistika zyrtare. Materialin e keni, nëse ka afër diskutim. Nëse jo, propozoj që të kalojmë në aprovim, pra kush është për? Faleminderit, vot kundër ka, jo, abstenim jo, konstatojmë pra që u aprovu edhe pika 3, jemi në pikën 4 të rendit ditës, shqyrtimi propozim vendimit për ndryshimin dhe plotësimin e vendimit qeverisë, është numër 06-7 të datës 28 tetor 2018 nga zyra e kryeministit. Pra zyra e kryeministit, bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, propozon që ndryshohet dhe plotësohet vendimi i qeverisë numër 06-7 të datës 28 tetor 2018 për kaqësisht vendimit të hiket pika 3. Materialin e keni para vetës, nëse dikush e kërkon fjalën. Nëse jo, propozoj që të kalojmë në aprovim. Kush është për? Faleminderit, vot kundër ka. Jo, abstenim jo, konstatojmë se u aprovu pika 4 të rendit ditës, jemi në pikën 5, shqyrtimi i propozim vendimit për aplikimin e veçantë në formë të shtypur në shkrimin Braille të regjistracionit të publikuar në gazetën zyrtare i përzgjedhur pjesërisht me qëllim të ofrimit të qasjes në informim për personat të verbër. Është zyra e kryeministit, më konkretisht është zëvendës kryeministri Enver Hoxhaj. Zëvendës kryeministër Hoxhaj, fjala për ju. Faleminderit zotë kryeministër, nderuar zotë kryeministër, të nderuar kolegë. Para jush keni një propozim vendim i cili rregullon publikimin e disa ligjeve, do të thotë është një përzgjedhje e disa ligjeve që do duhet të publikohen në gazetën zyrtare me shkrimin Braille. Propozimi vendimi është analizuar dhe shqyrtuar pas një kërkese që kemi pas nga shoqata e të verbeve të Kosovës, nga zyra për qeverisit e mirë e kryeministrit, zyra për publikimin në gazetën zyrtare dhe zyra ligjore e kryeministrit. Republika Kosovës ka një kornizë shumë të mirë e cila rregullon të drejtën e personave me aftësi të kufizuar, me ligjin për persona me aftësi të kufizuar, obligohemi që çdo institucion e vend të krijojë çështje për informim për këtë kategori për nevojat e veçanta. Në këtë drejtim, ne nuk e përmbushme vetëm një kërkesë të një pjesë të shoqërisë në Kosovë, por edhe konventat ndërkombëtare për drejtat e personave me aftësi të kufizuara. Prandaj ju kisha ftuar që ta votoni këtë propozim vendim, edhe buxheti është i parapan në planin buxhetor për vitin 2019 nga zyra e kryeministrit. Zëvendës kryeministër Hoxha, pra kjo është vërtet një punë, po tham ashtu, edhe humane, po edhe një dëshmi e një vedije të ngritur institucionale. Nëse dikush e kërkon fjalën, nëse jo, propozoj që të kalojmë në aprovim. Kush është për? Faleminderit, vot kundër ka? Jo, abstenim jo, konstatoj pra që aprovu pika 5 të rendit ditës. Jemi në pikën 6 të rendit ditës, është shqyrtimi i projekt rregullores për arshimin e lartë në Akademinë e Kosovës për siguri publike. Është Ministria e Punëve të Brendshme, është Ministri Ekrem Mustafa. Ministër Mustafa, fjala për ju. Faleminderit kryeministër, i nderuar kryeministër, të nderuar zëvendës kryeministra, të nderuar ministra, zëvendës ministra. Me lejoni të propozoj para jush projekt rregullor për arsimin e lartë në Akademinë e Kosovës për siguri publike e sponsoruar nga Ministria e Punëve të Brendshme. Projekt rregullori është hartuar duke u bazuar në planin e punës për vitin 2019, si dhe obligimeve që dalin për zbatim të ligjit për Akademinë e Kosovës për siguri publike në pajtim të plotë me rregullorin e punës së qeverisë 09-2011. Kjo projekt rregullore ndryshon dhe plotëson rregullorin e QRK-s numër 26/2013 për arsye e lartë në Akademinë e Kosovës për siguri publike, e cila është në fuqi që nga viti 2013. Gjatë periudhës 5 vjeçare janë identifikuar çështjet e cilat kanë nevojë për të ndryshuar dhe plotësuar. Po ashtu me qëllim të implementimit të
të rekomandimeve të ekspertëve të akreditimit është e parë e nevojshme që kjo rregullore të ndryshohet. Kjo ndërlidhet me programin e qeverisë dhe të Ministrisë së Punës së Brendshme 2017-2021. Qëllimi i kësaj rregullore është krijimi i rregulloreve për zhvillimin dhe ofrimin e arsimit të lartë Akademinë e Kosovës për Siguri Publike. Hartimi i kësaj projekt rregullore është bërë në pajtim me procedurat e parapara sipas rregullores së punës së qeverisë numër 9/2011, rregullores numër 13/2013 për shërbimin ligjor qeveritar si dhe udhëzimin administrativ 3/2013 për standardet e hartimit të akteve normative. Të nderuar, duke marrë parasysh rëndësinë e kësaj projekt rregullore, kërkojmë nga ju miratimin e kësaj projekt rregullore në qeveri dhe procedimin e saj të mëtutjeshëm për nënshkrim nga kryeministri. Ju faleminderit. Faleminderit ministër Mustafa. E ndëgjuam argumentimin e ministrit Mustafa, e kërkon dikush fjalën, nëse ka për diskutim, nëse jo, propozoj të kalojmë në aprovim. Kush është për? Faleminderit. Vot kundër a ka? Jo. Abstenim? Jo. Konstatoj pra se u aprovue pika 6 e rendit ditës. Pika 7 e rendit ditës është shqyrtimi i propozim vendimit për aprovimin e programit kombëtar për zbatimin e marrëveshjes asocim stabilizimit 2019-2023. është Ministria e Integrimeve Evropiane, është Ministria Dhurata Hoxha. Ministre Hoxha, fjala për ju. I nderuar kryeministër, të nderuar zëvendës kryeministra, të nderuar ministra, zëvendës ministra, kam kënaqësinë të paraqes para jush për miratim programin kombëtar për zbatimin e MSA-s 2019-2023. Ky program është dokumenti kryesor strategjik kombëtar për zbatimin e agjendës evropiane. Dhe këto reforma mbulojnë fushat e kriterjeve politike, atyre ekonomike dhe të akis, pra në kuadër të kapitujve në 3 bloqe. Përmban masafa shkurtra legislative dhe zbatuese, objektiva prioritare afatmesme. Ato fokusohen në përafrimin e legislacionit kombëtar me atë të Bashkimit Evropian dhe zbatimin e tij përmes reformave të politikave si dhe atyre institucionale. Programi përmban gjithsejt 390 masa, prej tyre 160 masa janë legislative dhe rreth 230 janë masa zbatuese. Kostoja totale e zbatimit të programit për këtë vit është vlerësuar të jetë rreth 94.4 milion euro, nga të cilat rreth 81.8 milion euro janë nga buxheti shtetëror, gjithsesi të alokuara respektivisht nga institucionet përgjegjëse për zbatimin e masa. Dhe rreth 12.6 milion euro nga mbështetja e donatorëve BE dhe donatorët bilateral. Ky dokument nuk ka vakum buxhetor. Masat afashkshurta janë në pajtim me kornizën kohore të zbatimit të MSA-s. Ato gjithashtu janë të ndërlidhura me konkluzionet e dalura nga organet e stabilizim asociimit, agjendën për reforma evropiane dhe programin për reforma ekonomike. Gjithashtu është harmonizuar me planin vjetor të punës së qeverisë, përfshirë programin legislativ të qeverisë. Programi është hartuar nën koordinimin e Ministrisë së Integrimit Evropian, mirë po këtu kemi pasur përfshirjen e të gjitha institucioneve shtetërore relevante sipas të njëjtit proces dhe metodologjie të përdorur në rishikimin e tij paraprak. Pas miratimin nga Kuvendi, do t'i dërgohet Komisionit Evropian për komente zyrtare. Dhe krejt në fund më lejoni të nënvizoj dhe rëndësinë e zbatimit të programit gjatë këtij viti në ndërlidhje me programin IPA 2 për mbështetje direkte buxhetore për reformën e administratës publike. Kjo pasi që në kuadër të këtij programi kemi parapar zbatimin e të paktës 70% të programit gjatë këtij viti. Pra duhet ta mbrim gjithsesi cakun prej 70% të zbatimit për vitin 2019. Pra i nderuar kryeministër, të nderuar zëvendës kryeministra, të nderuar ministra, zëvendës ministra, ju propozoj që të miratoni programin kombëtar të Republikës së Kosovës për zbatimin e MSA-s. Ju faleminderit për vëmendjen e juaj. Faleminderit ministri për punën edhe për përgatitjen e programit kombëtar për zbatimin e marrëveshjes së stabilizim asociimit 2019-2023. Pashë edhe keni pas një trezë ku janë diskutuar dhe evaluimet e zbatimit të erës edhe të reformave. A den dikush fjalën për diskutim? Ura, zëvendës ministër Gashi, zëvendës ministër i Financave. Faleminderit zoti kryeministër, i nderuar zoti kryeministër, i nderuar zoti zëvendës kryeministër, të nderuar ministra, zëvendës ministra. Unë veç dua të deklaroj që buxheti për vitin 2019 është i ndarë për
programin kombëtar për zbatimin e MSA-s, janë datë 81.866.068 euro, kurse nga donatorët është parapaqe të mbulon 12.676.451 milion euro. Veç duhet të them që Ministria e Financave nuk më për obligim që nga buxheti i Republikës Kosovës të financoj aktivitetet të cilat janë të parapara të financohen nga donatorët. Domethënë, nuk ka buxhet, nëse nuk ka mjete nga donatorët, Ministria e Financave nuk e merr përsi për financimin e kësaj pjese. Faleminderit. Ministra, don me u rikthye në diskutim? Në rregull është kjo, sepse gjitha institucionet i kanë, domethënë këto përkraja e donatorëve parashihet në përkrajen buxhetore. Domethënë kjo është ajo pjesa që është prej 12.6 milionëve. Dhe për këtë edhe desha mund ndërlidh pastaj edhe në të ndryshme në lidhje me projektet që duhet të zbatojmë. Faleminderit Ministre Hoxha, pra ndëgjum diskutimin edhe të zëvendësministit financave, Gashi, ndërsa po ashtu edhe diskutimin e Ministres Hoxha, duke pas pra s'ka tjerë për diskutim, propozoj që të kalojmë në aprovim për strategjinë kombëtare, pra për zbatimin e MSA-s, që është 2019-2023, kush është për? Faleminderit, vot kundër a ka? Jo, abstenim, jo, konstatoj pra që u aprovu. Jemi në pikën 8 të rendit ditës, është shqyrtimi i draftit të strategjisë kombëtare për inovacion dhe ndërmarrësi dhe plani i veprimit 2019-2021. Është Ministria e Inovacionit dhe Ndërmarrësisë, është Ministri Besim Beçaj, Ministër Beçaj, fjala për ju. Faleminderit shumë, nderuar kryeministër, të nderuar zëvendës kryeministra, kolegë. Sot para jush prezantoj strategjinë kombëtare për inovacion dhe ndërmarrësi për periudhën 2019-2023, e cila është përcaktuar në planin vjetor të punës së qeverisë. Në strategjinë për mbështetjen e inovacionit dhe ndërmarrësisë përcaktohet orientimi strategjik i identifikimit të inovacionit, zhvillimit të inovacionit dhe sistemeve inovative nëpërmjet vizionit, qëllimeve strategjike dhe 4 shtyllave tematike të cilat do të përcillen në objektiva dhe planet të veprimit. Me këtë strategji mundësohet zhvillimi politikave publike, infrastrukturës ligjore, politika fiskale dhe qasje integrale e ekosistemit të inovacionit në ndërmarrësi. Objektiva strategjike të strategjisë janë zhvillimi një sistemi të integruar për inovacion në Republikën e Kosovës dhe avancimi i kushteve të kornizës ligjore dhe fiskale. Rritja e potencialit për inovacion në ndërmarrjet kosovare, mbështetja e inovacionit dhe ndërmarrësisë nëpërmjet rive dhe grave në biznese, si dhe promovimi dhe trajtimi i inovacioneve në sektorët me potencial për zhvillim ekonomik. Duke marrë parasysh se synimi i Ministrisë për Inovacion dhe Ndërmarrësi është stimulimi i aktiviteteve inovative në Kosovë, të cilat do të jenë të lidhura ngushtë me ndërmarrësinë dhe me fusha tjera të ekonomisë, miratimi i strategjisë për inovacion dhe ndërmarrësi mundson realizimin e objektivave të Ministrisë dhe njëherë do të ndikon pozitivisht në zhvillimin ekonomik të vendit. Normalisht kjo do të pason pastaj me ligjin për inovacion dhe ndërmarrësi, prandaj ju kisha lutur që ta aprovoni strategjinë kombëtare për inovacion dhe ndërmarrësi. Faleminderit shumë. Faleminderit Ministër, në diskutim do ju falenderoj për përgatitjen e strategjisë, pra kombëtare për inovacion dhe ndërmarrësi. Në disa situata kur po diskutojmë si me brendu Kosovën për ofertë jashtë, ideja një startup nation, po thonë që me qenë që keni edhe ministrinë e këto kishë mujtë me qenë një farë brendimi. Ju falenderit, nëse ka për diskutim, urdhani. Nëse s'ka, atër propozoj që të kalojmë në aprovim strategjisë kombëtare për inovacion dhe ndërmarrësi 2019-2023, kush është për? Falenderit. Vot kundër a ka? Jo, abstenim jo, konstatojmë pra që aprovu pika 8 e rendit ditës, jemi pikën 9, është shqyrtimi i projektuzimit administrativ për caktimin e kërkesave, kushteve dhe procedurave për krijimin e numrit unik identifikues, është Ministria e Tregtisë dhe Industrisë, është Ministri Endrit Shala, Ministër Shala, fjala për ju. Faleminderit, nderuar zoti kryeministër, nderuar zëvendës kryeministër, kolegë ministra, zëvendës ministra, në emër të Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë si bardhë e këtij udhëzimi, më lejoni që shkurtimisht të paraqes sot para jush arsyen, qëllimin, rëndësinë, fushën, formën dhe përmbajtjen e udhëzimit lidhur me caktimin e kërkesave, kushteve dhe procedurave për krijimin e numrit unik identifikues. Qëllimi i këtij udhëzimi administrativ është caktimi i kërkesave, kushteve dhe procedurave për krijimin e numrit unik identifikues të shoqërive tregtare.
Ky udhëzim administrativ zbatohet për të gjitha shoqëritë tregtare dhe subjekte tjera të përcaktuara me nenin 23 të ligjit numër 06/L016 për shoqëritë tregtare. Miratimi i këtij udhëzimi administrativ ndërlidhet me programin e reformave ekonomike, andaj konsiderohet që të jetë edhe si prioritet kryesor i Qeverisë së Republikës Kosovës. Ky udhëzim është hartuar në përputhje me procedurat e parapara me rregulloren e punës së Qeverisë së Republikës së Kosovës, numër 09/2011. Duke pasur parasysh rëndësinë e këtij udhëzimi në lehtësimin e të bërit biznes, ju propozojmë që të shqyrtoni dhe miratoni këtë udhëzim administrativ në këtë mbledhje të qeverisë. Faleminderit. Faleminderit Ministër Shala, pra ndëgjum argumentimin e Ministrit Shala, nëse ka për diskutim, nëse jo, propozoj që të kalojmë në aprovim për atë udhëzimit administrativ që u paraqit në pikën 9, kush është për, më thoni. Faleminderit, a ka vot kundër? Jo. Abstenim jo, konstatojmë që u aprovu pika 9 e rënit ditës, jemi në pikën 10, është shqyrtimi i draftit të planit të veprimit për reformen e investimeve për qeverinë e Kosovës, është Ministria e Tregtisë dhe Industrisë, është Ministri Shala. Ministër Shala, fjala për ju prapë. Faleminderit, nderuar kryeministër, nderuar zëvendës kryeministër, ministra, në emër të Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë, si barës e këtij planit, paraqes sot para jush qëllimin, rëndësinë dhe shkurtimisht përmbajtjen e këtij dokumenti strategjik. Plani veprimit për reformën e investimeve paraqet elementet e ndërlidhura me orientimin dhe vizionin e Qeverisë së Republikës së Kosovës mbi përmirësimin e ambientit të bërit biznes, gjithsesi investimeve, duke synuar zhvillimin e qëndrueshëm ekonomik të vendit tonë. Plani përveç tjerë zbaton agjendën rajonale për reformën e investimeve, gjithsesi të harmonizuar me agjendën e Qeverisë së Republikës së Kosovës. Në brendi plani paraqet përmirësimin ose paraqet përmirësim të mëtejmë të kornizës legislative, pjesës së ndërlidhur me investimet, ngritje të kapaciteteve, përmirësim të të dhënave dhe shkëmbimin e tyre, brendim dhe aktivitete relevante me qëllim të promovimit dhe nxitjes së investimeve. Veprimet e qeverisë të paraqitura në këtë plan janë të strukturuara përgjatë fushave të politikave dhe temave të reformave të përcaktuara në agjendën rajonale për reformën e investimeve, RIRA, përkatësisht në hyrja dhe krijimi i investimeve, në 2 mbrojtja dhe mbajtja e investimeve, në 3 tërheqja dhe promovimi i investimeve, outputet do të dalurat paraqesin rezultatet konkrete të veprimeve specifike që duhet i merr Qeveria e Republikës së Kosovës. Vlen të theksohet që hartimi i dokumentit është mbështetur teknikisht nga Banka Botërore, i kryesuar nga Këshilli për Bashkëpunim Rajonal dhe financuar nga Bashkimi Evropian. Andaj ju ftoj që ta miratoni në këtë mbledhje të qeverisë. Faleminderit. Faleminderit Ministër Shala, pra ndëgjuam argumentimin e Ministrit Shala për reformën e investimeve për qeverinë e Kosovës, plani veprimit. A kërkon dikush fjalën për diskutim? Urdhra Ministër Beçaj. Faleminderit, nderuar kryeministër, ndoshta vetëm një pyetje. Kur flasim për reformën e investimeve, a kemi të bëjmë vetëm investimet të cilat janë në fushën ekonomike, respektivisht në fushën që mbulon ministria, apo për tërë investimet, sepse nëse flasim për investimet në Kosovë, ato mund të jenë edhe të natyre ndryshme dhe pastaj do duhet një dokument ndërinstitucional. Pra nëse kemi fjalën vetëm për tregti, do duhet të theksojë investimet, reforma e investimeve në fushën e ekonomisë ose diçka tjetër, por që realisht duhet më u specifiku. Me gjitha kompetencat ligjore të cilat i ka Ministria e Tregtisë e Industrisë, këtë rast edhe Agjencioni për Promovim të Investimeve Kiesa, do thotë Ministria e Tregtisë i mbulon të gjitha investimet të cilat ndodhin ose do duhet të ndodhin në Republikën e Kosovës, kështu që kjo është një plan i cili e përfshin më shumë se Ministrinë e Tregtisë, se përndryshe kish përfunduar një udhëzim administrativ, do thotë një plan i cili e përfshin komplet qeverinë e Republikës së Kosovës. Nëse ka nevojë edhe ministri tjera me dhënë inpute, atëherë na mujna me këtë temë shtyp për një pikë rëndë ditës tjetër, që edhe ministritë e linjes nëse ka nevojë, po edhe njerë po duhet potencu. Do thotë ky dokument është mbështetur nga projekti Bankës Botërore dhe është i koordinuar edhe me ministritë tjera të linjes. Veç edhe një fjalë për ministër. Ma shumë përqartësim, sepse nëse neve flasim për investime, ne do thotë në buxhet, korniza fatmesme e shpenzimeve përcakton investimin e paras buxhetit shtetit përmes kashit. Unë po besoj që kjo është dokumenti i cili Banka Botërore e çon në drejtim nga raporti vjetor që bëhet për të bërjen e biznesit. Por raporti vjetor që bëhet për bërjen e biznesit janë reformat që kanë bëjnë me investimet ekonomike, jo me investime infrastrukturore, jo me investimet në shëndetësi dhe në format të tjera. Pra logjika është kjo. Na kemi të bëjmë me një fokus
Jo do thotë që flet për tërë investimet dhe kështu si dokument, si titull, unë po propozoj, mi thonë që investimet në fushën ekonomike apo ato që mbulon ministria, po jo do thotë me mbulu krejt aparatin shtetëror të qeverisë së Republikës Kosovës. Faleminderit Ministër Beqë, duke u bazuar edhe në ligjin për investime strategjike, të cilin ligj do thotë e zbaton Ministria e Tregtisë së Industrisë, ky ligj i parashell dhe fushat e investimit, do thotë janë edhe infrastruktura rrugore, shëndetësia, ekonomia, do thotë Ministrisë së Tregtisë e normalisht qeverisë së Republikës së Kosovës, do thotë i vyn një plan i veprimit për reformë të investimit. Më fali, Minister, jo, me leje se jemi në punë. Minister Beqaj, se është vlerësimi atë procedojmë, me miratim, apo kërkoni shpjegime shtesh, apo ko shtesh, ju tjerë? Të kryeministër, faleminderit edhe një herë. Unë dashta për ta qartësu, sepse realisht raporti Bankës Botërore ka të baj ekskluzivisht me ato disa masa të cilat merren për reformë në bërjen e biznesit. Po nuk e përfshin tërë dokumentin. Megjithatë, këta janë kompetente, kanë edhe ligjin, këta din, por unë mendova që ta ngres si çështje për ta trajtuar në nivel institucional dhe ndërinstitucional. Nuk e dija ka pas diskutime me dikën apo jo. Po zonë, ne kemi investime të parapame në fushën e parkut për inovacion dhe ndërmarrësi në Prizren, që është bashkëpunimi joni me Gjermaninë. Nuk e di është i përfshim, as është i përfshim, nuk e kom pas si dokument. Kjo është shqetësimi jem për cilën unë në fola. Prandaj, nëse ka flet vetëm për raportin e bërjes biznesit, let's go. S'ka kurfar probleme. A muj me prit një javë ende? Jo, na mujna me prit sa dojnë, kryeministër, kjo është një agjend të cilën Ministria e Tregtisë ka dërguar kohë më parë në qeverinë e Republikës Kosovës dhe i ka kaluar gjitha fazat e procedurat e parapame. Gjithçka që është bërë, është propozuar, është bërë në kuadër të edhe në bazë të ligjeve, në fuqi që janë, edhe në bazë të kompetencave të cilat i ka Ministria e Tregtisë. Këtu unë tash nuk du me hyrë në detajle, është përfshi edhe parku i biznesit në Prizren apo jo. Nëse nuk kemi në presion në jafati kohor, propozoj ta shtyjmë për një javë, edhe nëse ka për diskutim me qenë të qartë, do thotë në bazë të kompetencave të saj, Ministria e Tregtisë i rregullon, do thotë bazën ligjore për investime më të lehta në Republikën e Kosovës. Tani kjo përfshin komplet qeverinë e Republikës Kosovës, Ministrinë e Inovacionit, Ministrinë cilën e drejtojon, ministri tjetër. Koleg, nëse jeni dakord, propozoj që vendimin, pra, na sot e diskutuam, besoj që jemi ndjeni, mund ta shtyjmë për një javë, edhe që nëse ka mbet ndonjë çështje për të zgjidhur ose për diskutim ose ta kemi, apo insistoni që nuk ka problem për Ministrinë e Tregtisë, atëherë unë kërkoj pra nga Ministria e Inovacionit që cila do ministri që ka të ministrive tjera le t'i dërgojnë. Edhe Ministria e Infrastrukturës është interesuar me ti. Faleminderit. Edhe me dakordin ministrit Shala, pra ju jep kohë kolegëve ministra deri në mbledhjen e radhës, edhe shtym për vendim për mbledhjen e radhës. Faleminderit ministër Shala. Kalojmë në pikën e radhës të rendit ditës, është pika 11, është shqyrtimi i draftit të koncept dokumentit për kinematografin, është Ministria Kulturës, Rinisë dhe Sportit, është zëvendës ministra Leonora Morina Bunjaku, zëvendës ministra, fjala për ju. Faleminderit, nderuar kryeministër, nderuar zëvendës kryeministër, ministra dhe zëvendës ministra. Krijimi dhe zhvillimi i politikave, ambientit dhe mekanizmave të përshtatshëm për promovimin e kulturës, sikurse dhe avancimi i infrastrukturës kulturore me qëllim të krijimit të kushteve adekuate hapësinore, teknike dhe profesionale, janë objektivat institucionale dhe njëherëzi prioritetet të parapara dhe në politikat programore, si dhe në dokumentet relevante strategjike. Lidhur me këtë, programi i Qeverisë së Republikës së Kosovës në funksion të përkrajes dhe avancimit të sektorit kulturor ka parapar një mori masash e objektivash, sikurse rishikimi përkatësisht avancimi i kornizës ligjore dhe hartimi i politikave të reja publike që garantojnë pavarësi financiare për institucionet e kulturës dhe menaxhimin efikas të përgjegjësive, krijimi të politikave të reja kulturore dhe programe në përkraje të artistëve dhe nismave kulturore, ristrukturim dhe riorganizim të institucioneve varëse për kulturë, promovim të kulturës dhe ngritjes së komunikimit kulturor, edukimit, aftësimit dhe pjesëmarrjes aktive në jetën kulturore.
Një prej çështjeve më të rëndësishme në këtë kuadër mbetet padyshim edhe mbështetja e institucioneve publike të kulturës e me theks të veçantë kapaciteteve njerëzore e institucionale që mbesin parakusht në avansimin e agjendës institucionale për zhvillimin e kulturës në përmbushjen e misionit dhe fushveprimit të institucioneve kulturore. Në këtë drejtim, Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit në kuadër të planit vjetor të punës së qeverisë tek objektivi për krahja e krijimtarisë kulturore, ndërkombëtarizimi i kulturës dhe nën objektivin mbështetja e institucioneve publike të kulturës, përkatësisht lista e koncept dokumenteve për vitin 2019 ka parapar hartimin e koncept dokumentit për kinematografin si një mundësi e adresimit të çështjeve të listuara, përkatësisht definimit normativ e trajtim adekuat të tyre. Duke pasur parasysh rëndësinë dhe nevojën e avancimit të kornizës ligjore në fushën e kulturës në Republikën e Kosovës, ju ftoj që të votoni miratimin e koncept dokumentit në fjalë. Ju falemnderit. Shumë falemnderit zëvendës ministre, e ndërgjumë argumentimin fat detajum zëvendës ministres, nëse ka për diskutim. Nëse ja, propozoj që të kalojmë në aprovim koncept dokumentit pra dratit për kinematografin, kush është për? Falemnderit, vot kundër ka, jo, abstenim jo, u aprovu pa pika 11. Jemi në pikën 12, shqyrtimi i nismës për lidhjen e marrëveshjes me qeverinë e Zvicrës për bashkëfinancim të granteve të komunave sipas performancës komunale, pra është Ministria e Administrimit dhe Pushtetit Lokal, është zëvendës ministri Bashkim Krasniqi. Zëvendës ministër Krasniqi, fjala për ju. Falemnderit, kryeministri, nderuar kryeministër, zëvendës kryeministër, ministra dhe zëvendës ministra. Ministria e Administrimit të Pushtetit Lokal është në pritje për miratimin e marrëveshjes ndërkombëtare ndërmjet Qeverisë së Kosovës përfaqësuar nga Ministria e Administrimit të Pushtetit Lokal dhe Ministrisë së Financave, dhe në anën tjetër në Qeverinë e Zvicrës përfaqësuar nga Departamenti Federal i Punëve të Jashtme përmes Agjencisë Zvicrane për Zhvillim dhe Bashkëpunim. Në vitin 2017, Ministria e Administrimit të Pushtetit Lokal dhe Agjencia Zvicrane për Zhvillim dhe Bashkëpunim u pajtuan për krijimin dhe financimin e një granti gjithëkombëtar për performancën për komunat për vitet 2018-2021, ku 38 komunat e Republikës së Kosovës do të gëzojnë të drejtën e aplikimit për grantin e performancës. Kushtet minimale që komunat e marrin pjesë në grantin e performancës janë një administrimi i mirë i financar nga ana e komunave dhe një normë e mirë e shpenzimeve në investimet kapitale. Kjo do të sigurojë që fondet të shkojnë vetëm komunave që janë në gjendje të absorbojnë grantin e performancës, i cili jepet si shtesë në pjesën e investimeve kapitale të grantit të gjithëpërgjithshëm. Siç është planifikuar, Ministria e Financave do të angazhohet që grantin e performancës ta përfshijë në ligjin e buxhetit të vitit fiskal vjuz dhe do të angazhohet për kryerjen e transferimit të fondeve të grantit të performancës në kohë. Prandaj ne planifikojmë të arrijmë një marrëveshje tripalëshe ndërmjet Qeverisë së Zvicrës dhe me APL-s, Ministrisë Financave. Në anën tjetër, përmes kësaj marrëveshje do të rregullohet distributimi i fondeve përmes kësaj marrëveshje. Konkretisht me APL përgatit raportin për menaxhimin e performancës komunale, ku do të vi jo më vonë se me 30 prill, që do të shërbejë si raport i të dhënave për performancën e komunale për palët e interesuara. Faleminderit. Falemnderit zëvendës ministër Krasniqi, e ndëgjumë argumentimin e zëvendës ministrit Krasniqi, nëse ka për fjalë, nëse propozoj të aprovojmë pranismën për lidhjen e marrëveshjes me Qeverinë e Zvicrës për bashkëfinancim granteve të komunave sipas performancës komunale, kush është për? Falemnderit, vot kundër ka, jo, abstenim jo, konstatojmë se u aprovue pika 12 e renditës, jemi në pikën 13, fra është shqyrtimi i propozim vendimit për aprovimin e pasqyrave financiare preliminare për ekzekutimin e buxhetit dhe bilancin e fondeve për vitin 2018, është Ministria e Financave, është zëvendës ministri Fatmir Gashi. Zëvendës ministër Gashi, fjala për ju. Faleminderit zoti kryeministër, i nderuar zoti kryeministër, i nderuar zëvendës kryeministër, të nderuar ministra, zëvendës ministra. Bazuar në ligjin për menaxhimin e financave publike dhe përgjithësive dhe ligjin e buxhetit, si dhe praktikat më të mira për transparencë buxhetore,
Ministria e Financave përgatit pasqyrat preliminare financiare ku tregohet përbërja e bilanceve të TSR-it dhe të Fondit të Kosovës për vitin fiskal 2018. Duke përmbledhur raportin financiar preliminar, konstatojmë se të hyrat apo pranimet gjatë vitin 2018, duke mos përfshi fondin në mirëbesim, ishin e shumë prej 2 miliard e 6 milion euro dhe paraqesin 93% të pranimet të përgjithshme vjetore të planifikuara, ndërsa krahasuar me vitin paraprak, në total pati një rritje prej 4%. Në të hyrat tatimore ishin në shumë prej 1 miliard e 564 milion euro, të cilat kishin një rritje për 5% raport me vitin paraprak. Në total në përgjithshëm të pranime marrin pjesë 79% ose 98% të planit vjetor për këto të hyra. Të hyrat nga tatimet direkte ishin në shumë për 279 milion euro, në totalin e përgjithshëm të pranime marrin pjesë 3% ose 100% të planit vjetor për këto të hyra, ndërsa krahasuar me vitin paraprak janë rritur për 12%. Të hyrat nga tatimet indirekte ishin e shumë për 1 miliard e 344 milion eurove, në total në përgjithshëm të pranime marrin pjesë 67% ose 98% të planit vjetor për këto të hyra, ndërsa krahasuar me vitin paraprak realizimi është rritur për 2%. Gjatë vitit 2018 janë bërë kthime tatimore në shumë për 48 milion euro, për të cilën nga doganat në vlerë për 4 milion euro, kurse nga administrata tatimore Kosovës në vlerë për 44 milion euro. Kthimet janë zvogluar krahasim me vitin e kaluar për 17%, përkatësisht 104% në nivelin e planit vjetor. Të hyrat jo tatimore ishin në shumë për 193 milion euro, ose 4% kishin rritje krahasuar me vitin paraprak. Në totalin e përgjithshëm të pranime marrin pjesë me 10% ose 95% të planit vjetor janë realizuar. Të hyrat vetënake në nivel qendror ishin 111 milion euro ose 7% kishte rritje në krahasim me vitin paraprak. Në total në përgjithshëm të pranimeve marrin pjesë me 6% ose në krahasim me planin ishin 110% më të larta. Të hyrat vetënake të komunave ishin në shumë për 46 milion eurove, në këtë shumë nuk kanë parapat tatimin pronë, duke u realizuar 84% nga plani ose 7% rritje krahasuar me vitin paraprak, ndërsa tatimin e pronë në vitin 2018 ishte në shumë për 24 milion euro dhe në krahasim me vitin 2017 që ishte në shumë për 22 milion euro, rezulton se të ketë rritje 8%, e nëse se krahasohet me planin realizimi i tyre ishte 73%. Të hyrat nga taksat koncesionare ishin në shumë për 8,8 milion eurove ose 88% të planit. Të hyrat nga tatjemet ishin në shumë për 25 milion e 230 mijë euro ose 76% të planit. Të hyrat nga interesi për kredite ndërmarrje publike ishin në shumë për 2 milion e 90 mijë eurove ose 52% të planit. Kthimi kredive nga ndërmarrja publike ishin 10 milion e 880 mijë euro. Të hyrat e dedikuara ishin në shumë për 10 milion e 490 mijë euro, ose 95% të planit. Financimi i njëhershëm nga fondi i kursimeve pensionarit të Kosovës ishte në shumë për 11 milion e 590 mijë eurove. Fondi i likuidimit nga Agencioni Kosovar i Privatizimit kap shumë për 86 milion e 080 mijë eurove. Të hyrat nga huat nga institucionet financiare ndërkombëtare ishin 19,58 milion eurove. Në total të përgjithshëm të pranime marrin pjesë vetëm me 1% ose 18% të planit vjetor. Pranimet nga letat me vlerë ishin e shumë për 102 milion e 430 mijë eurove, në total në përgjithshëm të pranime marrin pjesë me 5% ose 97% të planit. Sa i përket shpenzimeve, pagesat gjatë vitit 2018 duke mos përfshirë fondet e rimbursimit ishin 1 miliard e 978 milion euro dhe paraqesin 91% të pagesat të përgjithshme vjetore të planifikuara, ndërsa krahasuar me vitin paraprak pati një rritje prej 8%. Pagat dhe rrogat në total në përgjithshëm të shpenzime marrin pjesë me 30%, duke arritur vlerën 593 milion euro ose 99% të planit vjetor, ndërsa krahasuar me vitin paraprak ka rritje prej 8%. Mallet dhe shërbimet pa përfshirë shpenzimet komunale, në totalin e përgjithshëm të shpenzime marrin pjesë me 12%, duke arritur 229 milion euro ose 90% të planit vjetor, krahasuar me vitin paraprak ka rritje prej 12%. Shpenzimet komunale marrin pjesë me 1% në shpenzimet të përgjithshme apo 23 milion e 400 mijë euro ose 90% të planit vjetor, ndërsa krahasuar me vitin paraprak kanë zbritje prej 3%.
Subvencionet dhe transferat në totalin e përgjithshëm të shpenzimeve marrin pjesë 28% duke arritur vlerën 559 milion euro ose 99% të planit vjetor, ndërsa krahasuar me vitin paraprak kemi rritje për 10%. Shpenzimet kapitale kanë marrë pjesë me 27% dhe arritën vlerën 533 milion euro ose 80% të planit vjetor, ndërsa krahasuar me vitin paraprak kemi pas rritje për 13%. Shpenzimet për servisimin e borxheve duke përfshirë edhe interesin, në total të përgjithshëm të shpenzimeve marrin pjesë me 2%, duke arritur vlerën prej 40.740 milion euro ose 85% të planit vjetor. Borxhi i granteve të përcaktuara të donatorëve për vitin 2018 ishte 15 milion e 400.000 eurove, ku përfshihen 8 milion e 500.000 euro të pranuara gjatë vitit 2018 dhe pjesa tjetër janë mbartur nga viti paraprak. Nga ky fond gjatë vitit 2018 janë bërë shpenzimin e shumë për 6.900.000 eurove, duke përfshirë dhe kthimin e donacioneve. Bilanci i fondeve me 31/12/2018 ishte 387.870.000 eurove, me një rritje për 30.110.000 euro për vitin 2018. Ju faleminderes. Faleminderit, zëvendës ministër Gashi, pra kjo është pasqyra e parë e raportimit, pra si vjetë për buxhetin për vitin që shkoj, edhe kjo i kalon pastaj edhe parlamentit besoj për shqyrtim. Kjo nuk aprovohet më në parlament, kjo vetëm shkon për shqyrtim, apo si informat, apo jo, fare. Kjo është si preliminare dhe kalon qeveri si preliminare. Kjo është dashur me 31 janar. Aprovimi i pasqyra për vitin që shkoj. Po, për vitin 2018. Qëtëm pasqyrat e vitin 2018. Faleminderit shumë. Dhe pastaj bëhen definitive dhe atër planohen. Po, dalim publike edhe, po, se kur ishim në diskutim në parlament, për fat keq u diskutoj ke pak të dana, edhe ishte pak e abetshme me diskutu për shpenzimet, pak të pasqyra. A ka dikush për diskutim për i kolegëve? Nëse jo, propozoj të kalojmë në aprovim, pra kush është për? Faleminderit, vot kundër a ka? Jo, abstenim jo, atë konstatojmë se u aprovu pra propozim vendimi për aprovimin e pasqyra financiare preliminare për ekzekutimin e buxhetit dhe bilancin e fondeve për vitin 2018, që u paraqit nga zëvendës ministri Gashi. Jemi në pikën e 14, është informat nga ministri i mjedisit dhe planifikimit hapësinor mbi ecurinë e përcaktimit të lokacionit për deponinë e mbeturinave të rrezikshme, pra është një prej atyre temave që ushtrohet nga ministri Hoxha. Urdhëron ministër Matoshi. Faleminderit nderuar kryeministër, nderuar kabinet qeveritar, ndoshta vetëm në mënyrë telegrafike dhe shkurtimisht them se qeveria e Republikës Kosovës ka marrë vendim në maj të vitit 2018 për përcaktimin e lokacionit për ndërtimin e magazinave për ambalazhimin dhe deponimin e materieve të klasifikuara të rrezikshme. Projekt ky mbështetur në kuadër të IPA 2015 me 12 milion euro nga Komisioni Evropian. Me datën 17 tetor, komuna e Fushë Kosovës, kryetari i komunës e ka kundërshtuar këtë lokacion, me arsyetimin se nuk kanë qenë të informuar. Me datën 22 tetor ne kemi mbajtur takimin e parë në Fushë Kosovë me kryetarin, me përfaqësues të komunitetit. Mandej kemi pas disa takime radhazi edhe me përfaqësues të BE-s, është propozuar një lokacion tjetër, i cili fatkeqësisht sipas zyrtarëve dhe kompanisë që është e kontraktuar nga BE-ja nuk i ka plotësuar këto kritere dhe me datën 21 të nëntorit 2018 ne kemi dhënë autorizim mjedisor për vazhdimin e punëve kompanisë kontraktuar nga BE-ja për shpimet gjeoteknike, ulëmtimet gjeoteknike të lokacionit edhe për krijimin e kushteve për zhvillimin e aktiviteteve tjera për projektin. Në ngjarjet e fundit ka ndodhur me datën 7 mars 2019, ku në Ministrinë e Mjedisit ne kemi ftuar kryetarin e komunës, përfaqësues të zyrës Komisionit Evropian, të gjitha ministritë që ndërlidhen me këtë projekt, këshilltarin e kryeministrit dhe të gjitha aktorët të tjerë të përfshirë në projektin, dhe prapë edhe në këtë takim kryetari i komunës e ka kundërshtuar këtë lokacion. Megjithatë ne jemi dakorduar që
në fund të këtij muaji, eventualisht në fillim të muajit prill, të mbajmë një takim në Asamblenë Komunale të Fushë Kosovës, e cila në muajin nëntor se ka marrë një vendim kundër ndërtimit të zhvillimit të këtij projekti në atë zonë, ndërsa tash në fund të marsit, eventualisht fillim të prillit, varësisht nga kur BE-ja do ta ketë të gatshëm projektin ideor, ne jemi dakorduar me kryetarin që të mbajmë një takim me asamblestët e Kuvendit Komunal të Fushë Kosovës, që ta prezantojmë projektin, që të prezantojmë edhe të gjeturat e vlerësimit të ndikimit në mjedis. Ne në vazhdimsi kemi siguruar edhe kryetarin e komunës, edhe banorët e asaj zone, se ndërtimi i këtyre magazinave nuk rrezikon në asnjë mënyrë shëndetin e qytetarëve që jetojnë në afërsi të këtij lokacioni, dhe besoj që gjatë këtij takimi në Kuvendin Komunal ne do të marrim një pëlqim paraprak për të vazhduar me tutje me projektin kryesor. Minister, do thotë kemi këto propozimin po ashtu për krijimin e një grupi pra pune që të vazhdojmë matutje për sjelljen e kësaj teme që është paraqit në argumentim. Nuk e di a jeni edhe ju dakord, ose a mendoni se është në rregull. Po unë kam edhe një sugjerim për ju, edhe pse mund t'ju krijoj pak shpenzime, në mënyrë që t'heken dilemat, ju mund të ftani kryetarin e komunës, edhe shefat e grupeve të partive politike në komunën e Fushë Kosovës, në një vizitë të një depot ngjashme diku në Evropë. Për shkak se po bëhet krahasim i gabueshëm i do modeleve tjera të deponive. Janë disa deponi që janë sipërfaqësore, janë tjera që kanë paraqitur shqetësim. Këtu po bëhet fjalë për një model krejt tjetër, e të këtilla ka edhe në qendrat qyteteve në Evropë. Pra nuk është modeli i njëjtë. Edhe mendoj që ka pas një keq kuptim në fillim. Edhe jam thellë minor që kur Burim Berisha, kryetari i Fushë Kosovës, edhe ata të partive, pra të grupe parlamentare në komunë, një nga ta të vizitojnë një nga këto depo, do ta kuptojnë se bëhet fjalë për një formulë tjetër, pra nuk është ajo për cilat na kemi shqetësime, dhe banorët me drejt kanë shqetësime se e bojnë krahasimin me deponitë ekzistuese, ky është një model tjetër. A guxoj me shku me shte grupin punues, që ta keni ju pra të koordinuar me punë apo jo? A keni aty në renditës para juve formimin e një grupi punues të tillë? Si që na për që është propozimi, nëse jeni dakord, edhe nëse ju e vlerësoni së ashtu, nëse jo nuk ka nevojë, pra në lidhur me lokacion për deponinë e mbeturinave të rrezikshme, pas marrjes së informacionit nga ju, nëse pajdoni edhe ju, propozoj që të merrni një grup pune në përbërjet e kabinetit, pra zyres kryeministit në zyrtar, Ministria e Mjedisit në nivelin që ju e vlerësoni, pastaj Ministria e Zhvillimit Ekonomik, Ministria e Integrimit Evropian, Agjencia për mbrojtje nga rrezatimi dhe siguria bërthamore, por që do të informonte pra se do të kthehej në palë, pa që mos e shkepet porosia që ju tini gjithë zbashku palë për komunën, edhe në këtë mënyrë pra komuna përfaqëson komitetin dhe një dy palë edhe me shpresë të ragjoni një zgjidhje. Kush e kryeson këtë, më mirë është ministria me kryesu po besoj. Ju me kryesu ministria ju këtë. Është më në rregull, apo? S'kem kohë, okej. Atëra atë shkojmë kështu, atë shkojmë veç me kërkesën për një koordinim ndërministror, me 3 ministrive adekuate, pra të ambientit të integrimeve e zhvillimit ekonomik, që ta përcjellni ju këtë, me kaq mjafton. A ka dikush për diskutim rreth kësaj teme ende? Faleminderit shumë nderuar kryeministër, nëse për interesimin dhe mbështetjen tuaj për këtë projekt, unë mendoj që përfshirja e gjithë këtyre aktorëve sigurisht se do ta lehtësoj këtë çështje. E pranojmë si jashtëzakonisht të mirë edhe propozimin që dhat për grupet asamblesë në Kuvendin Komunal, dhe gjithashtu më lejoni t'ju them se ne i kemi ofruar komunës së Fushë Kosovës që paralelisht me vlerësimet e ndikimit në mjedis që do t'i bëjmë ne, Ministria e Mjedisit e Planifikimit Hapësinor, edhe ata kanë të drejten që të angazhojnë një ekspert ose një kompani të plotësisht të pavarur. Ministria e Mjedisit do të kompenzoj për punën e vetë këtë kompani të përzgjedhur nga komuna dhe banorët, për të parë nëse ndërtimi këtyre magazinave
ka ndikim në shëndetin e banorëve rreth vendet ku planifikohet ndërtohet. Ju kryesoni koordinimin ndaj ministror, pra mes ju, Ministria e Integrime, Ministria e Zhvillimit Ekonomik, është një fond i madh, paret BE-s, nuk do të ishte në rregull që për një arsye të caktuar ta zonë të dështohet. Pra për një arsye madhore e kuptoj, po për një arsye të caktuar tjetër jo. Ju do si të koordinoni. Unë e kam përshtypjen edhe unë mos më qenë aq sakt, po ju do si ju konfirmoni vetë, bëhet fjalë për model të deponive që ka në qendrat qyteteve. Pra midis qytetit ekzistojnë këto. Pra është një model tjetër, nuk është nga këto që paraqesin rrezik. Megjithatë ju shqyrtoni së bashku që është kjo. Duke qenë kështu, pra ne nuk po marrim vendim tjetër sot, pra paraqitet aprovim. Jemi në pikën 15, janë të ndryshme. I kam propozuar në rendite të pyetje sa i përket të ndryshme, është për Ministrin e Infrastrukturës, zotin Lekaj, u liru me leje për një detyrë, po për Ministrin e Punëve të Brendshme, ka pas shumë aksidente në komunikacion, janë fatale, ka shumë vdekur, janë 3, është një situatë bukur tragjike, po dramatike në vendin tonë. Ju lutem kërkojmë prej juve pa një hetim për shkaqet. Çka ka ndodhur? Letë është me thonë që veç shpejtësia mos kujdesi shoferëve, këta po e dim që mund tjetë, mos adaptimi me rregullat e komunikacionit, por ekzistojnë dyshime të bazuara se edhe lëshimi patent shoferëve ose mënyra e marrjes në leje të shoferit në Kosovë mund të ketë pra dobësi. Ta shqyrtoni këtë, po njëkohësisht edhe të shifni planin operativ për komunikacion të policisë. Pra si mund ndryshon kjo gjendje, nuk guxojmë veç me shpreh ngushëllime, na jemi ekzekutivi, unë nuk mund me shpreh ngushëllime për ditë, me shpreh keqare na duhet me vepru. Lusim që të bëni një hetim, pra të ngritin një hetim, bëni një vlerësim, inspektim, çka ndodh me patent shofer, si merren këta. Pastaj edhe propozona veprime caktuara nëse duhet me ndërmarrë qeveria, në për vende tjera, nëse është nevoja me ndryshuar ligjin e komunikacionit për mja marrë dikur lejena, me shkru minusa, me vë diçka, po është problem për ne me marrë si lajme, që kënë 3 rrit Lipjanit, 3 moshën, 20 vjeç dhe më honë, ju sheni për çka po flasim. Zguxojmë me kalu pa. Ministër, nëse doni mu përgjithë sa të mirë, nëse ja unë sugjeroj që kur ta keni ju një raportim ma detajum, ta stini në ndite këtë temë, dhe na tregoni çka janë të gjeturat, çka do të bëjmë, si do ta ndryshojmë këtë gjendje. Edhe sot urnoni fjala është e juaja, po me rëndësi është pashtu që do të rrim këtë temë, pa nuk do dalim nga këtë temë se është e pamundur me vazhdu kështu. Faleminderit kryeministër, të nderuar zëvendës kryeministër, të nderuar ministra, zëvendës ministra. Gjithsesi është shqetësim i madh është çështja e aksidenteve në komunikacion, edhe sipas statistika vitin e kaluar kena pas rrëdhje, por 3 muajt e fundit sipas statistikave kemi ngritje të aksidenteve të komunikacionit. Policia e Kosovës ka ndërmarrë të gjitha hapat mbi sigurinë e komunikacion, por kjo është një çështje multifunksionale që do të koordinohet me Ministrinë e Infrastrukturës edhe me Ministrinë e Shëndetësisë. Duke u bazuar se ne si në institucion i sigurisë, për momentin nuk kemi mundësi as të bëjmë statistika se edhe të japim raporte se aksidentët e komunikacionit, shkaktarin e aksidentëve të komunikacionit, sa përqind kemi nga alkoholi, sa përqind kemi nga drogat apo konsumimi i drogave, sa përqind kemi nga mos përtilja e rregullave të komunikacionit apo të mos signalizimit të rrugëve. Do të thotë këto statistika na mungojnë në raport dhe kena diskutuar rreth tij në Këshillin Kombëtar të Sigurisë në Komunikacion. Është qetësuese se 3 muajt e fundit kemi mbi 14 aksidente me fatalitet, a vitin e kaluar. Ministër, për ato që ka smuni ju, faleminderit që po na çet në vend, po ka në shanë që muni ju, që është në kompetencë tuaj. Në kompetencë tonë është vetëm rregullin në komunikacion, do të thotë Ani a muni ju, ministrën, që ato që ka muni ju, që ka në kompetencë ju të fokusoj, në takimin e ardhshëm të qeverisë, na jepni edhe sugjerimet e juaja, se çka do të ndryshon. Na to çysh mujmë deri sot,
po shije që ka pak I kem do hapësira që po I kushtojnë jetë njerëzve. Ju lutem kur të konsultoj me këtë që jam ngarkuar këto tema, është urgjente kjo temë, duhet ta trajtojmë. Ju preshim nëse dani për një raportim për mbledhjen e ardhshme të qeverisë. Nëse nevojë do të ngrisim një komitet ndërministror të 3 ministrive, si I cek ju, edhe institucioneve tjera faqe televizim. Shiqo, ne jemi gjithë këtu edhe tash imagjinoni të gjithë kemi fëmijë, edhe ndonjëri për juve I ka çashaj mosha, 20, 21 vjeç, 23. Ishte diçka e tmerrshme me pa. Të kalojmë në një temë tjetër në vjetë që zëmën që kryeministri Limaj, që këtu që edhe pra ta këmë pas donë me drejtu ati, por kjo temë dedikohet edhe 3 ministrive, është Ministria Punëve të Brendshme prapë Krye Mustafa, Ministria e Transportit zoti Lekaj, dhe Ministria e Financave. Janë marrëveshjet prapë për zbatim për kalim të kufirit Kosovë-Shqipëri, edhe të pikës doganore. Tash ka fillu mundëzhe moti, që shedini, edhe vetëm këtë vikend prap ka pas kolonat gjata pikën kufitare, edhe pse Kosova e ka hek krejtësisht pra stacionin kufitar, edhe tani kemë kalu në atë të përbashkët me Republikën e Shqipërisë, prapse prap kontrollet janë gjata, probleme ka, është propozu, edhe këto do t'ja kalojmë ministrit Lekaj, është propozu për 2 trase shtesë, që do t'a lehtësojshin këte, por po ashtu ju lutem zëvendësministri kryeministri Limaj, kur t'ja këtu do të bisedojmë me te, ne I kemë premtu qytetarëve që deri në fillim të periudhit do ta avancojmë këtë gjendje, po do ta avancojmë, të ta kemi një etapë më të avancuar, të organizohet një takim I përbashkët I ministrive përkatëse me Ministritë e Shqipërisë, me institucionet e Shqipërisë, edhe të sqarohet si do të ndodhë kalimi I kufirit edhe çfarë kohë do t'i kursejmë qytetarëve. Nuk ka të bëjë me patriotizëm, as me asgjë tjetër, ka të bëjë me kohë të tonë që duhet njerëz me nejtë në kolonë, në kufin, ata shkojnë për një vikend, është e pa kuptim me harxhuni ashtu. Të lajmëru jemi në të ndryshme, është ministra Dhurata Hoxha, pastaj është edhe ministri Abela Tahiri, ju lutem edhe pak kohë qëndrim. Ura ministra Hoxha. Ministri Matoshi e përmendi njënin prej projekteve, mirë po këtu deshta mi ngrit disa shqetësime në lidhje me disa projekte, pra njërin ndër ta ishte edhe deponia e materialeve të rrezikshme. Ne kemi pranuar një letër ku janë shfaqur këto brenga nga Komisioni Evropian në fillim të muajit mars, dhe me njëherë kemi adresuar, jemi koordinuar me gjitha ministrit, institucionet, na nevojitet një përgjigje apo një ecuri e sakt e gjitha këtyre projekteve. Pra njëri është deponia e materialeve të rrezikshme, një projekt I cili kushton apo kemi marrë para prej 12 milion eurosh, I cili projekt gjithashtu prek në masë të madhe pra dhe përmirësimin e ambientit. Pra është e kundërta e asaj se çka po thuhet se rrezikon ambientin, në të vërtetë qëllimi I kësaj është që të mbrojmë ambientin. Pastaj gjithashtu është edhe përkraja direkte buxhetore me një shumë prej 78 milion eurosh ku kekut, pra do të përkrahet keku me këto para për ndrimin e filterave, dhe ky një projekt tjetër I cili do të ndikoj shumë në masë të madhe për përmirësimin e cilësisë së ajrit, dhe kemi parë sidomos në stinën e dimrit se çfarë ajri të ndotur kemi në komunën e Prishtinës dhe jo vetëm. Pra edhe këtu kemi pasur takime, kemi bërë koordinimet e duhura, mirë po na nevojitet që deri me 31 mars të gjitha këto projekte të kemi pra një ecuri të sakt, vendime të sakta në mënyrë që projektet mos të prolongohen, po gjithashtu edhe mos të shtyhet zbatimi I këtyre projekteve. Pra fondet nuk është se do të rrezikoheshin, mirë po do të kalonin në vite të planifikimit të fondeve të tjera të IPA-s. Pra gjitha këto projekte jemi duke folur për një shumë prej 135 milion euro që janë para që ne I marrim pa asnjë kriter, do me thonë para që I marrim fal. Pra nuk janë kredi apo diçka, po janë grante të Bashkimit Evropian, dhe do të ishte shumë e rëndësishme që edhe ne të gjitha si institucione dhe si qeveri të shprehim përkushtimin ton
në mënyrë që edhe komuna e Fushë Kosovës të ecë përpara me projektin, Keku gjithashtu duhet të shpallë pra tenderin lidhje me këtë proces, gjithashtu edhe ata e kanë bërë hapjen e dur, pra kanë ecë përpara lidhje me këtë. Dhe gjithashtu dy çështje tjera janë kontrata që kanë nënshkruar Qeveria e Republikës së Kosovës me Bashkimin Evropian për mbështetje buxhetore për reformën e administratës publike, pra 25 milion euro, dhe menaxhimin e financave publike 25 milion euro. Edhe këto, sa jam e njoftuar unë, të gjithë indikatorët janë mbushur, po janë zëtim. Të gjithë indikatorët janë mbushur dhe njëri ndër të fundit ka qenë edhe indikatori i përmbushjes së MSA-s prej më shumë se 60%. Mirë po, indikatori i fundit që na nevojitet është edhe stabiliteti makrofinanciar, pra se këto pakoja e ligjeve të reformës së administratës publike që ka kaluar në kuvend, na nevojitet një konfirmim nga Ministria e Financave se e rrezikon stabilitetin makrofinanciar në mënyrë që të bëhet disbursimi i këtyre mjeteve. Me kaqë, nëse ka dikush diçka të shtaj. Nuk po hapim diskutim për këto, besoj se cili minister i ka marrë temat e veta, edhe nëse ka kërkesha edhe konkrete, pastaj dediku ndonjë nga ne, mund të kyçem bashkë, nëse ka mundësi, pra atëre fjallën e ka Ministri Abelar Tahiri, urdhra minister. Faleminderit, nderuar kryeministër, nderuar ministra, zëvendës kryeministra. Ju e dini që kemi marrë në vitin, domethënë në fund vitit 2018, gjithsesi në dhjetor, kemi marrë një vendim, domethënë për shpangjen e ligjit prokurimit publik për lidhjen një kontrate me një kompani e cila do ta përfaqësojë Kosovën në rastin arbitrazhit që është ICSD numër ARB, pra numër 17/25. Dhe në këtë rast ne na duhet një zotimi i mjeteve, jo ndarje e mjeteve financiare, mirë po para nënshkrimit të kësaj kontrate me këta përfaqësues ligjor që do ta mbrojnë Republikën e Kosovës, duhet një zotim i mjeteve. Në radhë parë, ne do të bëjmë përpjekje maksimale që gjitha shpenzimet t'i mbulojmë nga Ministria e Drejtësisë, pra mos ta ngarkojmë buxhetin e rezervave, mirë po megjithatë na duhet për formalitet jo ndarje e mjeteve financiare, mirë po zotim për në lidhje me vendimin në fjalë. Andaj unë kërkoj që në lidhje pra me këtë vendim t'i zotojmë një vlerë rreth 500.000 eurove dhe kjo nuk do të thotë që do të shpenzohen gjitha, mirë po çdo gjë që do të shpenzohet edhe kontrolla është publike dhe ajo do të dihet. Pra veç kërkoj me vota për ekranin këtë vendim. Faleminderit ministër, pra është në natyrën e vendimeve tona, unë propozoj që ta aprovojmë pra këtë zotim, kush është për? Faleminderit, vot kundër ka. Jo, abstenim, jo, konstatojmë pra shumë aprovu propozimi për zotim të mjetër më lirë 500.000 euro për çështjen pra të obligimeve të Kosovës në një proces të arbitrazhit që u paraqit nga Ministri i Drejtësisë, zoti Abelar Tahiri. Kalojmë në temën e radhës të ministrit. E kam edhe një pikë kryeministër që më lidhet po ashtu me këtë vendim, pra një plotësim ndryshim të vendimit 080 Fyper 80, datës 18/12/2018, pra që autorizon ministrin për nënshkrimin e kësaj kontrate, vetëm duhet më shtuar edhe një pikë në këtë vendim që e kemi kaluar herën e kaluar, pa e shtuar, pra që autorizohet sekretari i Ministrisë Drejtësisë për implementimin e këtij vendimi, caktimin e përfaqësuesit ligjor të autorizuar për në emër të Republikës së Kosovës. Përfshihet kjo pikë në këtë vendim. Faleminderit. Faleminderit, pra kemi edhe plotësim ndryshimi fjalë ku jepet autorizim sekretarit të Ministrisë Drejtësisë pra që të takoj edhe të zbatoj obligimet me palën e kontraktuar ashtu si ka qenë rregulluar në vendimin e mëhershëm. A ka për diskutim? Nëse ja propozoj të kalojmë në aprovim, kush është për? Faleminderit, vot kundër ka? Jo, abstenim jo. Konstatojmë pra se u aprovu plotësim ndryshimi që u paraqit nga Ministri i Drejtësisë zoti Abelar Tahiri.
Së nëzezën. Po do që s'po të bjetë. Test, ne? Tullet gote. Cili është joti mikrofonin? Veç në lejzën teme, si jo këtë shteke. Në thonë, e kam preferencat të njëjtë. Veç nalë, s'ka nevojë me. Makinal. Ha? Sa shudhes. Jo, nalë veç. Se veç me teme një me dë A po thë që mënën me qashtu a? Po, poza me sa një. Po? Dhe shyra po të shtojnë. Ty po të shtojnë sigurisht ku në qësojnë pas këtë. Mos i këtë veç po them. Një dy. Apo mi mu?